Shumica parlamentare kërkon që sa më shpejt që është e mundur të vazhdohet mandati i qeverisës komunale, kurse propozon që zgjedhjet të mbahen në gjysmën e parë të muajit tetor. Ky është konkluzioni që doli nga takimi kryetarit të kuvendit Talat Xhaferi me përfaqësuesit e partive politike. Partitu morën vesh se prioriteti i arzakonshëm për Republikën e Maqedonisë është arritja e marrëveshjes për miratimin e propozim ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e kodit zgjedhor, me të cilin mbajtja e zgjedhjeve lokale do të parashihet në gjysmën e parë të muajit tetor, kurse mandati kryetarëve të komunave dhe këshilltarëve do të vazhdojë deri në zgjedhjen e anëtarëve të ri të këshillave dhe kryetarëve të komunave. Kryetari i kuvendit kërkon që partitë sa më shpejt të formojnë grupe të deputetëve, që të hapet rruga për formimin e komisioneve punuese. Propozim ligji për ndryshim dhe plotësim të kodit zgjedhor duhet që fillimisht të kalojë në komisionin juridik Olicdhënës, që më pas të hyjë në votim. Nga VMRO do PMN-e edhe sot ritheksuan qëndrimin e tyre, se nuk do të marrin pjesë në koordinimet të cilat i thirr Talat Xhaferi, por thonë se janë anën e qytetarëve dhe do të bëjnë gjithçka që shkon në të mirën e tyre. Ata nuk qartësuan se do të marrin pjesë në komisionet për hartimin e propozim ligjit për ndryshime në kodin zgjedhor. Përgjigje konkrete nuk pati as për tetorin, si datë e mundshme për zgjedhjet lokale. Shumica parlamentare konsideroi se në interesin e tyre partijak është që t'i prolongojnë zgjedhjet deri në terminin e fundit që ne si parti e konsiderojmë si racional. VMRO-DPMNE është e gatshme që të shkojë në zgjedhjet në qershor, por edhe në tetor, sepse e dim për qytetarët që janë në anën tonë. VMRO-DPMNE nuk erdhi në kuvent, por aty u pa kryetari Kongresit Botëror Maqedonas Todor Petrov. Ai tha se në kuvent ka ardhur në cilësinë e qytetarit, kurse nga postimi i tij në Facebook kuptohet se qëllimi i ardhjes së tij në kuvent ishte dorëzimi i dy iniciativave. Ata kërkojnë që me procedurë të shpejtë të miratohen ndryshimet në kodin zgjedhor dhe të ligjit për veçqeverisje lokale.